Kur qysh, për to në mërzita veç për Hamzën mas forti. Se u konë i mirë, e trim, e guximtar me tana, se bëlla dhe Ademin. Po edhe me Ademin, me Hamzën ma fort se Hamza u ko për dit, me një qenë, të parët, blaga. I kena po, e kena ru motër. Kur më ka orani, ku më ruan, ka ru djali ma me djalë vllavt, se një më konë smu për syve, a din atë, puna e ronë, jem acinat e më këshën sy, djali ma, lavdimi, ka rue, ka rue, ka qilë rëva. Unë kum punu 15 vjetë me Hamzën të fabrik, e thire fabrika municionit Trepça, Skënderaj. A kuptove? Edhe vallaj, këna ru, këna ik, 28 cupa, Klinën e mesme, një djali misi ka pa ndje, që më rënën të nenaj. Edhe i në kënije, të Jashart. E me Hamzën tonin jo, hom, po me Hamzën kum punu atë një mas mirë, dhe kum gjopë se. Hamza, me dhe ko me shkull, dhe guximtore të ne ka posë. Po, vallaj, ditën e parë, po, bravo të kërë, ka të një në konë. Dytën e ditë që mos me trajti na ikin na shku në shlan. Tenka të dhe ushtime, ma dhe Tenka që, a ta zova 28-in hije. Një djali misi i kanë zeje. 28 cëpa kanë rritë Jashart. Atë jenë Skënderaj. Eh. Mëngjesi zbardhi, por jo si çdo mëngjes tjetër. Ishte mëngjes gjaku. Në orët e hershme të 5 marsit të vitit 1998, në Prekaz u sulmua sërish familja Jashari nga ushtria serbe, ku mbetën të vrarë mbi 50 anëtarë të familjes Jashari. Ikja ishte zgjidhja e disa banorëve të Prekazit, por jo e të gjithëve, sepse pavarësisht fundit, shumë prej tyre qëndruan për t'u bërë ballë bombardimeve të shumta. Haradin Shabani ishte njëri nga ata i cili kishte qëndruar dhe kishte parë mbi 20 tanke serbe që ishin afruar në Prekaz. Dita e parë e sulmeve është e gozhduar ende në mendjen e tij. I kena po, e kena ru motër. Kur më ka orani, ku më ruan, ka ru djali ma me djalë vllavt, se një më konë smu për syve, a din atë, puna e ronë, jem acinat e më këshën sy, djali ma, lavdimi, ka rue, ka rue, ka qilë rëva. Unë kum punu 15 vjetë me Hamzën të fabrik, e thire fabrika municionit Trepça, Skënderaj. A kuptove? Edhe vallaj, këna ru, këna ik, 28 cupa, klinën e mesme. Një djali misi ka pa ndje, që më rënën të nenaj. Edhe i në kënije, të Jashart. E me Hamzën tonin jo, hom, po me Hamzën kum punu atë një mas mirë, dhe kum gjopë se. Hamza, me dhe ko me shkull, dhe guximtore të ne ka posë. Po, vallaj, ditën e parë, po, bravo të kërë, ka të një në konë. Dytën e ditë që mos me trajti na ikin na shku në shlan. Tenka të dhe ushtime, ma dhe Tenka që, a ta zova 28-in hije. Një djali misi i kanë zeje. 28 cëpa kanë rritë Jashart. Atë jenë Skënderaj. Eh. Jo, valla, jashtë në një djali mis me daj kam varrës, bëla. Se s'kem mujë, s'kem pa shonë të kërkush ma vëtë nga atë. Se rrëth e kunë, ko. Pe kojtë atje gjushin. Edhe në qëta ditën dita tretën i kanë marrë primin, neve jo sa kanë e kanë zonë, ma kanë marrë djalin e ma vllaun, djalin e vllaut disa vjet i kanë zonë që të numë dhe i thëjnë, udha më kushnicës, për ma vjet në derë sa të edhe i kanë marrë burg. Burg në Mitrovicës. Kur niva këta nuës, na në përmole, kena hjek bëllë. Parën e ofenzivja dytën, me nxina ik, e na shku në deshef, nuk di as vetë qysh me thotë qysh na pështu, a ka gjo ma shti se mi pa tenkën me sy, i gjujke ma kërmal edhe rezall. E vallahi që këtë djali tretë, ti që me thonë as vetë pa kutut, po që me bota, sa dikojnë dhe të tretë. 58 jetë të marra, 58 trupa të vdekur të anëtarëve të familjes Jashari. Për secilin ishte dhimbja më e madhe se për tjetrin, për bacë Haradinin, por vdekjen e Hamzë Jasharit e përjetoi dyfish më rëndë. Na shlanë për të Libaveti. Për të Libaveti. Na kanë zatet motër, se me zatet na kishim fshi, për po probleme koj nga... Viqi na ko preka, qyshi me nëzona, hej, ko katastrofë. Atje, mezi e kanë kry, mas 4-5 dite, djali mis, jo në tash, më 71 vjetë më që më rajtë, djali mis të ko, ka qesh borë, kur qysh, për tonë mërzita veç për Hamzën mas forti. Se kon i mirë, e trim, e guximtar me tana, se bëlla dhe Ademin. Po edhe me Ademin, me Hamzën ma fort se Hamza ko për ditë, me një qenë, Të parët, blagajnë. Kena bo muhabete, s'ka ditë kush që bohet kështu. 25 vite kaluan nga sulmi i 5 marsit, por çdo kujtim është ende i freskët nga vrasja e Ademit dhe familjes së tij. Baca Haradinit i freskohet çdo herë plaga kur kalon afër varreve të tyre. Burrat po, kush, kush ka dasht njërë ki, kush ka mujtë. Po, valla, pa e s'guxojsha me këqyrë. Ku më guxu me këqyrë. Ah, s'më ka dhënë. Edhe në Serbes të i thujmë dajtë latë ku ko ne, latë Bërëngjikën e së djemë të ti, karshi me fabrikën ato, ai hoxha ka hukon. Ku, kush e një në vesën shqiptar, që së ka dhënë këta? Sa më thonë? Qysh? Si kanë luftu për vatan të vetin, për krejt Kosovën, për tana. Valla, e, kaj herë shkoj, e kaj herë nuk shkoj për dhënë të. Se, për diqysh e një vetën, me të Tri katër jam kotë e vorët, kur ju marrë, të vorri tonë, tonë, vllaznije, çka duhet, babe, të thuj, kur disha të homë dhe te për mërcëca. E kum dashtë tonë, Kem pas na me taj motë, se kemi e s'kom, as ka pas asfalt, as ka pas rruga. Për laqe, për shije, për boshka është më një tjallë. E kom shumë njeri mirë. E i dashtën, e ka di vetën, e ka nderua gjithë.